Me njëherë pas vendimit për të dhënë shpërblim për pensionistët dhe kategoritë e tjera që trajtohen me pension social, Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka njoftuar që nga sot nis shpërndarja e bonusit prej 3.000 lekë, në mënyrë që të mos krijohet fluks në sportelet ku shpërndahen pensionet. Instituti i Sigurimeve ka bërë një listë për qytetarët, të cilët duhet të paraqiten pranë sporteleve në datën e përcaktuar. Konkretisht në datën 25 dhjetor, do të tërheqin shpërblimin pensionistët që kanë tërhequr pensionin në datat 1 dhjetor deri më 5 dhjetor. Në datën 26 do të tërheqin shpërblimin ata që kanë tërhequr pensionin në datat 6 deri në 9 dhjetor. Në datë 27 dhjetor do të tërheqin shpërblimin ata që kanë tërhequr pensionin në datën 10 deri më 13 dhjetor. Në datë 28 do të marrin shpërblimin ata persona që kanë tërhequr pensionin e përvitshëm në datat 14 deri më 16 dhjetor. Në datë 30 do të tërheqin shpërblimin pensionistët që kanë marrë pensionin nga data 17 deri më 20 dhjetor dhe në 31 dhjetor e marrin ata persona që pensionin e kanë tërhequr në datë 21 deri më 24 dhjetor. Ndërkohë, ky shpërblim nuk humbet nëse nuk paraqitesh pranë pikave në datën e caktuar, pra mund ta tërheqësh edhe në muajin janar të 2020-s. Vendimi për dhënien e shpërblimit për pensionistët u mor në minutat e fundit, një ditë para festës së Krishtlindjes, duke pasur parasysh situatën financiare ku ndodhet vendi pas dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit. Vlera e këtij fondi që do të shkojë për bonusin e kategorive që marrin pension arrin në 2 miliard lekë.